ku erdhi dhe radha ime me dritër. Rikthehemi sërish në këtë sfidë interesante midis dy zonjave duararta nga Lezhë. Jemi pozicionuar në një prej kuzhinave të Shëngjinit dhe do të bëjmë kësaj herë një byrek, ta them unë, rokell, shumë shëndetshëm, rakolle. Kështu që do të gatuajmë bashkë më një herë tani. Drita i ka paraprirë punës, e ka bërë brumin gati dhe ke bërë shumë mirë, sepse kërkon pak kohë, apo jo, dhe duhet ta lëm brumin. Drita? Duhet ta lëm gjysmë ore, të paktën duhet të vijë në një embuluar kështu dhe me diçka tjetër, me një copë të butë sipër. Kështu që këtë punë kemi kryer ne me sukses. Tani vazhdoj misionin me më tepër sukses akoma. Edhe radhishet i kemi mbledhur, kemi edhe spinaqin apo jo? Kështu që do të fillojmë njëherë nga puna për t'i grirë. Do t'i grijmë para. Bëjmë harxhin pra të parin apo jo? Iqini themi ne. Po. Nga Lezhë. Kështu që nisemi njëherë nga puna. Kuzhina të pëlqen apo jo, Drita? Në shtëpi gatuan shpesh? Për ditë. Gjithmonë. Sepse Drita është mama e katër vajzave. Kur po e pyesja pak më parë, është një mama me fat, do thoja unë, apo jo? Me shumë fat. Ti ke dashur të kesh vajza, apo je një mama që ke dashur të kesh djem? Kam dashur të kem gjithmonë vajza. Dhe më thënë, Zotit a ka realizuar këtë dëshirë nje. Sepse unë jam vajze vetme me 6 vlezër dhe... Qfarë thua, moj Drita? Kështu që ke qënë e gocët jam pasurie ime. Dhe në fakt, i ke të moshave të ndryshme, me diferencë besoj nga njëra tjetra. Me madhja sa vjeç është? 23. 23 që nga një vajzë e rritur tashmë. Tjetra pastaj? 19. 19. 14. Dhe 9. Dhe 9, wow. Pra ti prek të gjitha këto fazat e bukura, me gjitha të besoj kjo 9 vjeçarja, është lezeti i shtëpisë, a? Është shumë e mirë. Se kështu të gjitha i këndë njëtë, po e vogla është. Të ndihmoj në një qik vajzës janë me gatimin, apo presin nga mami? E dyta gatuan shumë mirë. E dyta gatuan shumë mirë, pa jo e madhja e kem suar, është e datuar. Jo, se kam këtu. A, se ke këtu, pse ku jeton vajzë? E kam në Australi. Vërtet, ka ishtë ljarë e ke vajzë në madhja? E kam në universitet në Australi. Wow, super, për qëfar studion vajzë? Marketing. Kam përfundu një universitet këtu ingjiri ekonomike. Aha. E, ka shkuat jetë me bo një universitet të dytë. Bravo, ti ndjesh shumë krenare për të, apo jo? Edhepse në fakt është largë dhe duhet a shohë është njerë në disa kohë, sepse të uthtosh nga andej, është rrugë e gjatë. Drejta një ka orë tri herë, kështë që... Ka, dhe më thënë, nuk i trëmbet rrugës. Jo, jo, jo. Shtu që ti aktualishe me tre vajza afer, quet e madhja e shtëpis, ndimon edhe me gatimet, ndërkohë profesion një Drita cilë është? Unë kam përfundu teknologe ushimesh. A, dhe me dhe pasi... Profesioni parë. E pra, a i vërtetit, do thoja, unëse këta të tjere të pasta janë profesione që njëri u rrugës... I përfitëm. Gjenë shumë, po. Me gjitha të, në atë kohë ishte që ku të dilë të shkolla, ti e zjodha pa ty të dolle? Jo, nuk më dolle universiteti dhe u detyrova të marrë diqka tjetër. Kam përfundu me mesatare shumë të mirë, vërështu ka e qenë koha atëherë. Po, pra, dukesh të edhe nga mënyra se si fletë, si artikulonë. Duhet ishe me komunistët, kështu që... Ishe detyruar. Ishe detyruar. Me qëta tonë, besoj, sërish për atë kohë, kjo profesion ja ka vletur, apo jo? Ka qenë një profesion shumë i mirë, apo jo? Dhe ti ke punuar një profesion? Po, kam punuar. Për shumë vita? Në nushimore, në Lezhë, që dikur ka muaj gjithë Lezhën, po tani është më. Dhe më thënë ti e një eksperte e produkteve ushimori, një mirë. Prandaj pak më parë ku po mblidhnim, ishi lëqët ti po më thoje që ka vlerat më dha, duhet konsumuar, sepse besoj edhe për zgjedhjen e ushimeve që bënë? Më përgjithsi, preferoj të ushim shëndetshëm. Vërtet. Dhe më thënë se zakonisht prezi juaj jam mësuar të hanë gjëra me kalorit të mira, jo, dhe atë, nuk i lafas dhe ure, po ama e du, i gjojnë, du, të mamë, tjetë sa ma e freskë. Shkë i blejtë, më falni për shprejnë të katonartë, se kështë të përqenë. Po, atje ku janë produktet e freskë, sa? Se kështë të ngrira në merkate, nuk preferaj. Se ne kemi fatin edhe tjeton në një vënd ku në fakt të egzistojnë të produkte, se po të shkore tjetoj atje ku jeton vajza e ota për shumë, do t'i kishtë të gjitha të konservuara, apo jo? E, atje gjenë. Gjenë dhe atje, a? Gjenë. Unë kam jetu në Italijë, në Gjermania dhe atje i kam gjetë. Dhe erdhe në Shqipëri? A, po paske histori për të më treguar të mua. Atje i kam gjetë. Emigracionin, do më tënë e ke njësur me Italinë. E. Sa vite ke qëndruar atje? 4 vjetë herën e parë e 1 vjetë herën e dytë. Se u ktheve njërë u bërë e pishman dhe i ke prapë. E pa parë Drita, do më tënë gjithmon në kërkim dhe gjithmon në sfida, apo jo për gjithur më të mire. Ta di kur i kërën e parë, ishe mami me fëmija, po? Jo, jo, vajshën e mami e kam lindur atje. E ke lindur në Italijë, do më tënë është me pashaport italiane? Jo.
Sepse në nejtëm shumë pak dhe nuk... Po të shpatët me drita, pse u këthyër, më të rego pak. Shuja, jo, nuk... Gjitha të sakrifise dhe... Gjitha familjare, kështë qësë. Dhe më thënë, ndodhe ditë shkaj që të detyroj që të këte eshe në Shqipëri. Po pas taj pëse u bërë pishman dhe shkove pra? Në Shqiptartë, fmijët e vegjel, unë e kam burin djalin e vogël, duhet rrinë me prindrit. A, dhe më thënë për hirë të prindrëve, lindin e vogël. Edhe ne u këthim. Një budallëk i malë, po. Kure me ndonë sot, apo jo? Se ke bërë sakrificën në një koku, në fakt, jo të gjdo kusha dita me sukses. Po pas taj në Gjermani? Në Gjermani me eksot me azil si gjithë tjerët. Prap nuk përfitove i gja? Së përfitën gja, kur t'jeshtë. E sa që ndrove në Gjermani? Një vit. Se pas e një histori shumë të bukur, dhe me thëmë? Një vit. Kam përfitu një eksperiencë shumë të bukur, sepse atje kam shku në shkollë si fmit. Të të mësuar dhe një e kënë gjithë Gjermanishtet, dhe mund të shko shprap në Gjermani. Natërështë. Super, ja kështu me mua beti hoqëm, i prem të gjitha. Tani jemi të këbrumi. Po në Gjermani, mësove Gjermanishtet, ndërko, u mundove që të integrohesh, apo jo vajzë asje patën, e patën dëvështirë? Jo. Apo e kishë në shumë dëshirë dhe ato? Shumë dëshirë. Po që nga zhgënjën? Kënë gjopak në nëzve. U zhgënjën kur u këthujen? Shumë. Shumë? Ma shumë unë se gjithë pjerët. Po tani po të të vinda mundësia, a i ke prapo drita? Do të gjej mundësi në mikë prapo. Dërë në prapo mundje për ti kur e ke? Edhe si për njës të vijë, do të gjej. E pa parë. Dë më thënë, edhe pse vitet kalojnë, ty nuk e se të reshtet, po themi, dëshira për të eksperimentuar. Se të shë patash, është pak eksperiment, apo jo? Po. Të bësh pak aventur? Aventur e treja, po. Dë më tje njëri aventurave, edhe me 4 vajza. Edhe si jam pak e vitur. Sa jep ty, sa, 25 më të kishë mbushë? 25 jam, po, këshu vidit kërë të lutë, 29 jam. Me gjitha të njëri u nuk ka mosh, apo jo për kërkuar gjëra të reja, dhe për të kërkuar më të mirën për vetën dhe smijat, apo jo? Se unë mendoj se duke ne, duke prit nuk vjen asi gjo. Nga që e smijat gjo? Po sprovove me bo një rëzik nuk profitën asë gjo, mendimi jem, të shi shumë njërës më kundërshtojnë ti nuk je vogël, ke 4 fëmijë, e ku t'i gjonë. Po, edhe për vete me kriju një mundësi tjetër, po edhe për fëmijët me kriju një mundësi. Jo, jo, naturisht unë besoj ku bësh me fëmijë pas ta fillon dhe me ndonë seriozisht këtë për të kërkuar më të mirën. Edhe pse ndosha duhet të shko shumë larkë. Po, Australinë, ke kështu se piksoni me qënë se vajzën e parë e ke quar? Më pas, më pas. E pra, është kështu. Normalisht. Si një dritë jeshile. Normalisht. Sa mirë kishit njerëz atje që vajza mund të shkonte në shkollë? Jo, jo, jo. Apo thjesht njëri. E vetme pra, dhe me thëmë vajza e madhe. Asnjëri. Ka lindur në fakt në një moment ku ti kishe nisur sfidën e parë, kështu që kështu është rritur ajo, është mësuar apo jo. Dhe ja del shumë mirë vetme atje. Edhe mundu me konservu këtë gjë. Sepse tu ka qenë shumë e shkëlqyeshme me mësime. Dhe meriton apo jo? 12 vjet gjitha dhjeta, edhe nuk arriti asi gjë. Ta... A bërë edhe një shkollë këtu dhe prapë nuk është arriti gjë? Jo, jo. Ndërko, është e nashkur atje? Atje ka është në zonë se e mrekullushme, e shkëlqyeshme në shkollë. Që që mund të ketë një të ardhme të ndritur? I kam dhënë çmimin në zonë se ma mirë në shkollë. Dhe imagino si kur suksesi saj pasaj, t'ju hapë të dyre të gjithë dhe jo. Familja, sa, edhe vajzave të tjera, ashtë të mundësia. Këndonë se të vete, sepse atë ajo ka qenë modele. Me gjitha të, ti ndjesh shumë krenare, apo jo? Shumë krenare. Ndërkohë, vajzat e tjera i ke po kaq të mirë, apo ndo njëra? Të gjitha i kam të mirë. Për tonë, të mësojnë në shkollë? Ja, mësojnë. Dëmë të në ty të pas kanë gjarë? Apo dhe bashkë? Ja, dhe bashkë. Ka edhe i meritën e ti. Ta një ti më thesh që të përqenë aventurat, ti pak shu e që mundur në thojsa, në koptim në mirë fjallës. Jam, jo, pa thojsa jam. Je, ta një bashkërti në kesi vetën që të vjenë që të përshat? Jo. Apo e merë me zorë? I vend ca kushte që... Apo thuaj, për balë si bje 5 femrave, që të boja i shkreti? Ka 5 femrat të cilat i dalin të rështuar atë gjitha për balë dhe është e pa mundur të thua shi, apo jo? Natyresht. Shtu isha, vërtet unë të përgëzoj për guximin që ke, realisht edhe je një shembull fantastik për gjithë ata që na ndjekin, sepse rrallë herë ndodh që ne të ndjehemi në çdo moment i jetës të gatshëm për të sakrifikuar, se ke bërë një lloj sakrifice, fëmijët i ke hequr nga shkolla her pas here, apo jo? Normalisht. Edhe kjo nuk është një gjë lehtë sa të rikthehen edhe, ë? Kthimi është shumë i vështirë, se ikja nuk është fare e vështirë. Kur ikën njeriu ikën me optimizëm për gjëra më të mira. Kur kthehet pastaj është më keq. Tani se këto historitë e dritës më morën mendjen, por të kthemi pak tek breku i një dashur. Edhe këto petë ti hap ke më i drita fa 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 për një herë. E bëj gatuan shpesh? Po. E pra prandaj. Ndërkohë kemi hedhur këtu gjiz apo jo? Gjiz. Me krip apo pa krip? Pa krip. Pa krip. Se duket është kështu si aj. Si aj kështu. Dhe sa kokra veze ti hedhim? Tre. Tre kokra veze do t'i përzijmë të gjitha bashkë.
fantastike, ndërkohë shohim këtu edhe djathta çka dha? Po, i hedh. Se zakonisht anvisa nuk para i hedhin, mjaftohen vetëm me gjizën apo me djathën e bash. Po? Sepse spinaku ka një spinaqi dhe barishtet e egra që un hova. Po? Ka një veti tjerëzakonshme që thithin për thithin gjitha vitaminat e gjitha sortimenteve që përzihen këtu. Edhe ne përfitojmë gjitha vitaminat që marrim këto. Është ndryshe sikur tjetë këto asortimentet me diçka tjetër pa spinak, është ndryshe me spinak. Ja, pra harqën e kemi gati, kiqe. Ja, kështu i thonë i tjuve. Iqe. Ja, ku e kemi, gati, e kemi përzier pra. Gjizën e cila ishte si ajk, pa krip tre kokra ves, radhiqe dhe spinaqin që i kishim grirë, dhe pak djathë ka qka dhavë, pra shumë plera. Ndërko, petët që kemi hapur e ndave për gjysëm, apo jo? Hajta shojmë njërë tani se si do ta rokullisësh. Ja, kështu. Fantastike. Dhe do t'i hedhim vaj u liri tavës, apo jo? Të duhet ta luajmë pak tavën? Apo s'ke jo, nevoj? Jo. Ai, bën kështu, ti me ndovas do bësh kështu, do ta bësh të madhe. Ndërko, i bën tek e tek, shiko. Sa të mira. Po më shkon goja lëngë, kështu tani. Ende pa u pjekur dritar. Edhe shkathë, si një flutër, fa, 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 pjep drejtima. Kështu e mësuar, dukesh, dukesh, që je tipi që gjëra do t'i bëj pa u menduar dyer, apo jo? Kështu ke ikur dhe jashtetit, besoj. Po u mendove shumë, metes rrugës. Po, bashortin kështu e zjodhe, pa u menduar dyer, tak, tak, e pe një herë, për qeo. Kështu, dhe më dhe gjdo gjë kështu t'ka e cërë njetë. Me gjitha të, pavarësi sfidave, unë besoj që ti tashmë që ke një familje të madhe, se hym te këto familje të mëdha, ti jo të voglat, je një mama e lumtur, një bashorte e lumtur, dhe prandaj ke këtë energjinë se nuk ka mundësi tjetër. Se njeriu lodhet në jetë, drita nuk lodhet. Ja, jo, unë s'lodhet. Ha? Nuk lodhesh, apo çfarë të lodh? Më thuaj një gjë që ti të lodh. Tash e them me të fjalët e Miletit. Ato si duron dot, a? Vetëm kjo. Kam folur shumë për ty kur hike boja këto, duket prandaj pas ke me siklet, a? Normalisht. Jo, drita, jo po, e kena pesë në shqiptarët, po nuk folëm për tjerë. Nuk shuat, edhe këti nga lejxha flasën shumë, a? Apo më shumë këte e thuaj, se s'kam që të bëjë. Në vëndet vogla, normalisht. Kështë e ditë shka thënë kjo drita, duke është mirë nga mund të kokën, se i merë kalamajt i qonë nga shkolle, me roba t'i ke ajtën veti rrugëve, nuk po stabilizohet, a? Besoj, kështu pare gjykime është ke patur edhe nga njerëzit të afërt familjes? E, normalisht. Që... Aty fillojmë te familja. Aty fillojmë. Pra, çdo gjë jotja nuk i është dukur normale. Jo, jo. Megjithatë, ne po e bëjmë edhe brekun kështu, në mënyrë të menjëhershme, të shpejt, ja si bëhet. Pra, sepse në fund besoj ta shohim të gjithë tavën që ka ardhur kështu, ë? E rrumbllakoce. Pra, nisëm nga mesi. Po. Dhe gradualisht. Mund ta nisi edhe nga ancol. Jo, jo, ne kështu siç e duam. Duam stilin e dritës ne. Për këtë kemi ardhur. Edhe për të sfiduar, për të qenë të suksesshme në këtë sfidë, se ndërkohë jemi këtu duke bërë këto gatime tradicionale dhe shumë të shijshme, por vetëm njëra do t'ja dalë që të jetë fituesja në fund dhe të mund të marrë dhuratat fantastike që mundësojnë nga Bisedë Vjeshta e Tiranës, i cili nuk ngjit asnjëherë, edhe të kryen shumë punë, por edhe një perfect hourglass, është ajo korseja që tregon kështu me bel. Dritës për shkakun, nëse do ta fitoj edhe nëse të bën punë, do zihen vajzat. Me ishte vajza si ke, i ke elegante? I kam elegante. I ke elegante, nuk i vjen në punë. Megjithatë edhe kur je elegante ai të mbledh, të mban kështu me një postur ndryshe dhe ja vlen. Ndërkohë, bëreku mua më duket sikur është i shpejt, apo po. Sepse dita bësh ti shpejt? Jo, është i shpejt. Nuk është e kërkon ndonjë kohë jo. Të gjatë. Problemi është vetë te brumi, zonë e brumin që të vjen. Normalisht. Po një pyetje kam unë, sa më the pak më parë që ke mësuar gjermanishtën. Ka njerëz që kanë shkuar në Gjermani për kohë të gjatë dhe nuk e mësojnë dot, thonë është një nga gjuhët më të vështira në botë. Është ashtu, nuk është ashtu. Nuk është ashtu? Italishtën e di besoj. Italishtën normalisht. Kështu që di edhe italishtën dhe gjermanishtën dhe anglisht. Italishtën e kam parë sa shkoj sa ke mbetur, po edhe gjermanishtën je po kaq mirë? Po. Edhe anglisht më the? Italishtën e flas më mirë se shqip. Ka të nash më parë kjo drita. Na sfidoj dhe ne vajzave më të reja se ajo në mosh. Ja. Ë? Po vajzat si janë me gjuhët? Mirë. Edhe ato kanë mësuar. Edhe ato gjermanisht, italisht, edhe anglisht. Po bashorti më i drita, është po ka që shkavet në mësimin e gjuhëve? Në mësimin e gjuhëve, jo, po punëtor është edhe ai. I ka duar të artë edhe ai. Dhe më thënë, juve ka shumë sa punoni, gjitha të parat do në. Shqipëri si të mos? Në Shqipëri është leku, sheshi të dhemi ne. Pra ne të bëhet të punon shumë që të fitoj sa më shumë, pasaj me 4 vajza.
Vajzat të mira janë sa s'ka, po derisa dalin në jetë duhet të plotësosh shumë gjëra, apo jo? Normalisht. Pak të derisa të rriten edhe të bëhen të zonjat e vetes, megjithatë duke patur një mami të tillë jam e bindur që të gjitha do të jenë të suksesshme në jetë. Shpresoj. Megjithatë, në çun nuk është se ke ndonjë çunt apo është kamu. Po çka më shkesë nuk të thash. Jo, jo, jo. Faleminderit. E ke mbyllur këtë kapitull. Faleminderit, por nuk dua të jem, nuk është se. Nuk do të jem se kur më tha drita në momentin e parë që kam katër vajza, thash po duket pas të tentuar shumë për të arritur çunin, prandaj ke bërë katër vajza. Jo, tha, un jam fan se vajzave. Edhe mirë ke bërë, nuk je pishman, besoj për këtë zgjedhje. Absolutisht. Edhe Zoti të ka dëgjuar. Kështu që ti do bësh, si do që ti do bësh me katër çuna në tarmë. Jam si kujt ato. Jam bën, nuk bën çunat e mia ato, si do që ti jet. Do ti duash fort natyrisht, do t'u japësh vajzat. O, shpresoj që jo, po. Si, do t'i mbash të shpi vajzat. Ti kesh aty për vete. Ti si ju tham, unë nuk do martoheni. Që ke një mama xhelos. Nuk e zakonisht janë këta të djembe, po ta doli dhe një vajzave. Sepse nuk i dihet këmer. Po mirë, thuaj ti që kur ta zgjedhin, janë i treguar në mami, thjesht se mami me, i ka gjëra çu. Një herë i sheh dhe i jep drejtim kësaj pune. Megjithatë, djemt është ndryshe, djemt. Nuk di çfarë të them fare thuaj për djemt. Mita të dosë do ti, moj drita, katër dhëndra do të dvi në shpi, se është ligjë natyres kjo dhe do të ndonë, po i shala sa më vonë. Sa më... A? Sa më vonë që ti jetë mundur, dhe sa... Po vajzave jo, thua këtë mendimit? O, normalisht. Po, dhe si reagojnë vajzat? E, nuk thujnë asë gjo. Ska në shtë të thonë, qefi s'duan të t'aprishin, qefi u ka që të gjenjë një njëri që u adoj zemra, kështu që... Ajo vogla s'kuptova kokë, kështë të vogla. Kan kohë. Tani ke madhe nuk ka dhe ka... Ai shkoj, jo ti për shkumë vajzën e parë sa vjetë s'ke ishën kërë një lita? 26. 26, vajza ishte 23. 23. Pas ka dhe 3 vjetë kohë, s'ke fajtë. Kohë, jo, tash, tash e në kohët në tryshe, nuk... Jo, nuk jenë si... Tani të ke ishën mami bëjë 30 vjetë që me kisë nërë pas taj. Fix, fix. Por që... Ti nuk ti do për vete, po kur të bësh me një për dhe më ndesa, më i drita, më besoj që... Kam kohë, për... Shë mjalti, mjalti dhe do të shioj. Ka kohë thotë ka hallë drita, do thoj botën. Normalisht, normalisht. Nuk do të merret me një pritë më mbesat, kështu që me shumë të drejtë në fakt. Dhe ndërkohë gjysmën e punës ne e kemi bërë, se zakonisht populli thotë kur merresh me llafe, nuk i jep drejtim punës, po ne jemi në rastin që edhe llafet edhe punën e çojmë deri në fund me shpejtësinë. Pra është një gatim i të dashur që mund të bëhet në secilin krahi, mund të realizohet me produkte që ne të gjithë i kemi në ambientet e shtëpisë. Pra, është fare lehtë. Kjo mushi mund bëhet me gjitha gjërat. Me... E pra. Edhe pse ne zgjodhëm këtë variant, ose më saktë drita zgjodhë këtë variantin, meqense kishim edhe këtu në kopësht apo jo i kishim të freskë këta radhiqe, dhe pse jo, një gatim i shëndetshëm është gjithmonë i nevojshëm në tryezë. Zakonisht ti ti je në punë apo jo punon? Punë. Kështu që ke dhe lodhjen e punës, kur të bie të gatuash në darkë? Si gatuan në darkë dhe ta kem pastaj për ditën e nesërme. Ose kishe edhe vajzën ti që ditë gatuaj. Po, është në shkollë. Është në shkollë, kështu që dhe... Duhet drejka gati pasaj kur të vinë nga shkolla. Po, pra. Sepse janë po, të uritura, janë të lodhura. Unë gatuj edhe në përmëngjes, sepse unë jep bukë me vete fëmijëve. Vërtet çaj bën përmëngjes? Kendo një gjokë shumë? Qatë dojnë? A? Nuk për tonë? Pizza, pacerota. I bën që në mëngjes? Normalisht. Mos më thëjmë, kur zjo është në 4 të mëngjes? Në 5 të mëngjesit. Po nuk të flihet pak gjumë sa dhe ti lodhesh në punë. Më flihet, po është ma e rëndësishme mi dhanë në ushim të pastër fëmijëve se sa të blenë një suflaqe. Pra ti e ke bërë gjithmonë këtë gjë? Gjithmonë, gjithmonë. Jezuar herët, a? Gjithmonë. Dhe do të fillon me brumin ti që në mëngjes. Dhe kjo jo, duket brumin... të shkopi jëtë magjik. Me këtë shkop drita. Brumin e zëndar. Po. Në mëngjes. Mirë, kam fjallu fillon. Sot i kam po pizë për shemë, sot i kam po pizë. Po mirë, hanë ato që në mëngjes? Normalisht. Je shumë i kam mësuar gjithmonë të hanë mëngjes dhe të marrem me vete. Ti kështu pa mëngjes nga shtëpia nuk bëhet fjalë, në fakt një mëngjes i mirë është gjithmonë i nevojshëm për të përballuar një ditë të fuqishme, kështu që me shumë të drejtë kështu duhet të ndodhë, edhe pse fatkeqësisht në ditën e sotme jemi mësuar të marrim edhe nga këto ushqimet e shpejta, por drita ka më shumë rak prapë. Nuk i hanë as fëmijët e mi, nuk është punë. Jan mësu ashtu, po nuk i hanë. Po tani aty u çan shpirti, po një sufllaqe mos më thuaj ndonjëherë apo një herë. Jo, jo, jo. Fare nuk e dua.
Nuk e hanë, se... Po, mëllësira, gatuan ti? Sepse unë kam punu edhe në fast food, kam punu kudo. Ku s'ke punuar me pak, e le kuptova, nuk ka nevoj fare. Edhe unë e di si gatua, si banë, nuk... Edhe është të mërshme, unë ja kthej bisedën natë kra. Që kanë kaq të mërshme të së pasë? Nuk mund të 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 sepse i duhet ndru shpesh dhe ato nuk ndrojnë asnjëherë. Me atë vajin skuqen patatë pa fund dhe ky vaj palmas nuk pëlqen as ty, se është apo nuk është i shëndetshëm. Nuk është sidomos kur djeget. Me qenë pa djegur, po kur digjet ai është shumë i dëmshëm. I pa konsumueshëm. I hoqën patatet pra dhe vajin që sofuska në gojë. Ai mishi ka. Ai mishi që rrin aty varr. Ai mishi që rrin aty varr. Edhe me shumë erzash ai ka një sekret o erzas janë rastësisht aty ai shumë. Sepse shpesh rrin ne nga një ditë përpara edhe ai do ta shesin normalisht. Kushdo që të jetë do ta shesin nëse nuk e hap dot në kosh. Edhe e bashkon te ajo e vjetra i hedh erza dhe nuk e dallon gjë. Kurse mos të flasim për salcat pastaj që dihet apo jo. Sido që të jetë. Të lodha më duket, të lodha, ajtë të të fshit, që kajtë të të fshit pak dherë, se të lodha duke të të pyetur, duke i qartë të halë, po edhe duke më të reguar gjërat e bukura. Shumë nxehtë këtu pra. Normal, është ambient në kuzhinë, në kuzhinë gjithmonë ka nxehtësi, gati dy lukë i hidhje, kështu se po shia pak... Dy lukë i gjysë, ta mbushim pak, të ndjetë, i që brënda. Dhe ja jemi drejt për fundimit, Drita Duararta e ka kryer me shumë sukses misionin e saj, kam betur edhe fundit, apo jo? Dhe do duhet ta pjekin më pas me sa gram? Në 220 gram, për 220 gram, wow, u pishka dhe shpet, për njerë, në mënyrë të me njerëshme. Sepse këshu është ka hapsirë për brenda, edhe pjeket më shpet. Ishet për njerë, dhe jetë këshu kërce, ka kantëm. Kësa e lumë përëm që të shioj të bjureku fantastik. Do vendosim këtë petë. I vendosim këtë sipër. Sepse kur të pritet, ajo pritet uniforme. A, nuk është do të marim si që kemi vendosur. Dhe kjo e lecon punën, ndërko kemi dhe një dverd veza, apo jo? Po. Me të cilën do të aluim? Si, për po. Kjo për qëfar efekti? Deleku që e bukur edhe ndimon djathin të kapet në... A, dhe për djathin që do t'i edhe në fund të pa. Dhe vetëm të kuqën, të bardhën nuk e do në këtë rast. Fantastike. Ja, pra e kemi përfunduar. Hidhjet i shumë. Po thuaj se të gjithë? A, thash, mos kam në një stil veçanë, se do e thoi, ja, kështu. Të gjithë do t'ja hedhim, sigur është shumë, apo? Jo. Ja, shikoti sa duhet. Edhe njëherë. Edhe njëherë. Mjaftë. Është gati. Edhe pak vaj ulliri. Edhe pak vaj do t'i hedhim. Edhe vaj ulliri, të shëndetshëm. Natyrisht. Dhe? E përfunduar. E përfunduar, plusi shkojmë njëherë, e vendosim në furt, të lumë qënduar. Tani gjithçka ka përfunduar. Unë dhe Flori po shihem aromat e mrekullueshme që e bëjnë edhe më të vështirë këtë momentin final. Në fakt gjithmonë emisioni në shtëpinë tonë është një pjesë shumë e vështirë për të ndarë çmimin kur vjen puna për ta dhënë tek njëra nga anvisat tona. Por sot ne kemi të gjitha mundësitë dhe kemi luksin për mos ta mbajtur këtë barr për vete, por ta shpërndajmë tek një shef i cili do ta japi për ditën e sotme çmimin. Për fat të mirë unë dhe Flori ndjehemi të çliruar sot, kështu që për të dhënë çmimin se cila ndoshta pak fare ka gatuar më mirë. Diferenca është fare, e hol, është ndoci, një mik i emisionit në shtëpinë tonë që bën ndoci me një duart rokitje zonja. Ndoci! E, ndos, mirë se vë. Mirë si u gjitha. Si jeni? Mirë. Shef, ndoci. Sa mirë që na erdhe. Tani ti na ndoqe, na pe edhe në studio, në kuzhinë, na pe gjithë procesi si gatoj Dilorja, si gatoj edhe Drita në të njëjtën kohë, por edhe nga shihet tashmë ti do ta vendosësh se kush do të jetë receta më e mirë. Here, për mua është e vështirë sepse receta tradicionale unë i kam shumë qef. Domethënë unë me këto ushqehem realisht. Për ditat pavarësisht se punoj në restorant, unë i pëlqej më shumë tradicionalet edhe ushqimi tradicional. Kushtë një mirë. Po, ne ti provojnë një herë edhe nuk e di kush ajo që të ngjit më shumë, sepse unë të dyja nuk i ndaj dot. Ashtu i keni një për zemër, ëh? Po. Ne punojmë më resort bashk. Atëherë tani ti fillon me gjellën me mish derisa unë ta pres. Okej.
Atëherë, kemi mundësi ta provojmë nga një copë të gjithë. Da provoni edhe ju, besoj. Po, ku do shkojë këtë bëregu? Shtu që jemi në momentin e provës. Momenti preferuar i yri. Shku në e pretë që mos të mendojsh. Ashtu. Drita kamerake dhe si do t'a presh. Se hapet pastaj edhe duket pak i... Kje shumë të drejt, Drita. Kjo është shumë e mirë. Ka gjitha të plëcuara. Edhe mishë është i shkrifët. Po, do të kishe pak më e langshme për mu. Për preferencën të ndako. Na, Dilores, po të shko ka mirë situata. Ja, të shojmë, të shojmë që të thotë për byrekun. Ua më bëqeu shumë. Shumë e shishme. Ky bëreku ka pak punë për ta prerë. Po. Ta presën më mirë. Po, mund edhe ta presësh. Po, ja hajnë duar dritës, Flori, më besa. Ta presën më mirë. Pse? Gallën e tavës ti më duket. Jo, pse ndave kështu? Ka dashur më ndonë ndryshe drita, po s'ka problem. Unë e ndaj çdo gjë si torta. Ne ham, sidoqë që ti je drita, s'ka problem ndarë, jo? Ti doje të ruaje formën? Unë e disha katrore, në fakt. S'ka problem, s'ka problem. Nuk e ma mori mend. Ta dish për herë tjetër. Sepse është edhe forma e kësaj rrakollës që nuk ka shumë të çutë rrekan. Që quhet rrakoll. A kupton? Ndot, si mendon ti për shumë, do ishte më mirë që ne këto në perimet ti kishim prerë në copa sepse kam përshtypjen që edhe Diloria i kishte edhe njëtin mendim me mua. Po, prandaj kjo ka dalë shumë e trash, sepse janë bënë rend edhe janë shkriftuar gjatë gatimit. E kuptoj. Që të ndjeshin më shumë perime, ta kuptoshe fiksat e shijen, do të ishte. Pra më tepër na ka dalë një lloj supe sesa një lloj gjelle me mish apo. Po, po, po. Po gjithsesi Diloria me këto i ka rrit fëmin edhe e vlerësoj shumë. Në është me e bënd edhe pjekën dhipsi, e bënd me... Ka shumë variacione, si. Pra. Tani, mi afton që ndodhë se të këtë mund të të përvoj një copë, nuk është të thënë që ta presim të gjithë për ekon. Të nëzirë. Një se unë të nga të një. Ja. Si ishte eksperienca e të mbledhurit e radhiqen në Desh? Mësova dhe disa hile të vogla. Për shumë dhe kur i blenti, gati, zakonisht nuk di ti dallosh, mjafton që gjeta radhiqe dhe i apo jo. Por, u mblidnin nga afër dheut, Flori. Atëherë... Ato gjetet afër dheut ishin të duhurat. Dere, këtë do konsumoj me dorë, sepse bërë e dim gjithë që atë me dorë. Ah, më rëndovës. Amo, Flori, të erdi e rëmë duket. E i qëjtë e gjithë shkaje. Ska fjallë, jo. A më rëndo së të nashu e kërëzitet. Shti qikin ngro. U dojgjë më duke. Për mu është shumë mirë. Një pjekur mirë, në dy anët. Nështëta e ka pjek furrë, po. Furrë, po i kene ne godi se... Në fakt është shumë i mirë. Në mirë, ndosë për para se t'ja për shmimin, i bëjmë e dhjetë gjitha atyre që porë ndjekin, që jemi knaqër shumë si fillim, ka qenë knajsi që t'ju vizitonim në shtëpin tuaj, Diloren bashkë me Dritën. Luan i sot për, në fakt, një dhurat quhet, por që janë dy të tila, një tigan. Që nuk në gjitë, është fantastik, dhe një perfect hourglass për këtë belin e hall, fantastike. Tani, pak suspansë, ndosë edhe na jepë shmimin. Dhe shmimin duhet ja japim vetëm njërës, po. As ndahet, e? Po mund edhe të ndajmë, në qofë se ti do të ndash, e ke ti ndërë. Unë mendoj që t'ju ndajmë të dyja veçmimi. Ha, si do të ndash njërë, ha, ndo të ndaj njërë. Unë duhet të ndaj mirë me të dyja njërë. Këtu e paska gjithë me rakon. Realisht mund pëlqen të dyja recetët. Ka më shtu një shtu të pëlqeu më shumë? Pak më shumë pëlqen bëreku. T'jemi sinqert, po kjo ka atë shien e veç. Shiko, vetëm duke e përmëndur që një copë bërek nuk dhe ndroje kur me shvarde loj gjele, qëndronë sepse ka fituar e emri recetës, pa vërshqisht për staj se kush është me e shishme. Jo, është i pjekur fix kanë shumë se si më pëlqenë mungjanat kërkante, e kuptonë edhe lidhë shumë e shien të eme. Atër e kuptuar. Atër e kishtë me merak me dritë stela kërkante. Kure gëtua, atër kisha merak. A bëhet kërkante? Ja, u bë kërkante. Që të hajë gjdo me të shimin e ndajmë, apo jo? Atër e duhet të ndajmë qmimin. Si duhet ndajmë ndotë, ha? Tiganin preferaj... Tiganin preferaj t'ja japë dritës. Dhe perfect hourglassin që të duket akoma dhe më elegante, Diloria. Bravo, ndotë, s'ke bërë zgjedhjen e dur. Dhe i lupshin duart, na kënaqësh. Edhe ishte shumë kënaqësi për ne, të kalon me ju. Atëherë këtë bëre mund të ta ham nesër. Dhe me zi sa ta mbyllim emisionin, të lançojmë reklama dhe sigurisht që do ham byrek. Dini reklama që ndroni me Top Channel, emisioni jonë vazhdo. Ta, unë i të bëre.